Jemi gati? Nderuari ambasador Zoti Held, I nderuari Zoti Escherman, të nderuar përfaqësues të ambasadës gjermane, institucioneve gjermane, të nderuar kryeshef të kompanive regionale të usjellsve, përfaqësues të medjave. Ndihem tepër I lumtur për nënshkrimin e kësaj marrëveshje me institucionet e qeverisë gjermane, marrëveshje e cila e ngrit shumën e marrëveshjeve që janë formë të grantit, kontributet financiare pa kthem, që janë zakonisht të tham para fal, në nivel prej 86 milion. Nga këto 86 milion, 50% me marrëveshjen që sot e nënshkruam janë grante, janë donacione të institucioneve të Gjermanisë, për çka unë shfrytëzoj rastin ta falenderoj ambasadorin, institucionet gjermane, shtetin e Gjermanisë, po mbi të gjitha taksapagues gjerman që me taksat e tyre po kontribuojnë në përmirësimin e jetës së qytetarëve të Kosovës dhe në zhvillimin ekonomik të Kosovës. Përveç si shumë e madhe, shumë domethënëse, kontributet e Republikës Gjermanisë janë shumë kualitative. E ndikojnë direkt përmirësimin e jetës së qytetarëve, siç janë projektet në fushën e energjisë, të arsimit, të shëndetësisë dhe në sektorin e ujërave që janë projektet që sot I nënshkruajmë. Dëshiroj të falenderoj edhe kryeshefat e kompanive regionale si partner serioz në implementimin e suksesshëm të këtyre projekteve. Kjo është një fazë e re, e cila do t'ju mundsoj kompanive regionale që pajisen me pajisjet e nevojshme për
identifikimin e ujrave të zeza dhe ujrave atmosferike, ndarjen e tyre dhe pastaj edhe trajtimin e tyre. Në emër tim, në emër të popullit të Kosovës, falenderoj ambasadorin, institucionet e Gjermanisë, popullin gjerman për kontributin e vazhdueshëm në zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe në përmirësimin e jetës dhe mirëqenies shqiptarëve të Kosovës. Faleminderit shumë. Ambasador. Thank you. Dear Minister Hamza, and also especially to the representatives of the 3 regional water companies, Prizren, Peja, Gjakova. For me, it's a particular pleasure to be here today on behalf of the German government and to show we stay engaged and we continue our support in the wastewater sector. Today with KfW we have signed the program number 5. Sot me KfW kemi nënshkruar programin numër 5. A grant in the amount of 8 million euros. Një grant që është në shumën e 8 milionë eurove. But number 5 means 4 phases are already in implementation. Por numri 5 tregon që 4 faza janë në implementim. These 5 programs are focusing on the region of Peja, Gjakova and Prizren. Këto 5 programe janë të fokusuara në rajonin e Pejës, Gjakovës dhe të Prizrenit. These projects complement each other. Këto projekte janë komplementare me njëri tjetrin. And are important not only for these cities but for the whole of the country. Dhe nuk janë të rëndësishme vetëm për këto 3 qytete, por janë të rëndësishme për tërë vendin. The particular thing about wastewater treatment is that you don't see it. Një gjë e posaçme që ndërlidhet me trajtimin e ujrave të zeza është se ajo nuk shihet. It basically lands underground. Për shkak se gjithçka kalohet nën tokë. But nevertheless, it has a great impact on the everyday life of citizens. Megjithatë ka një ndikim të drejtë për drejtë në jetët e qytetarëve. And also for the environment and the nature and the living circumstances overall in this country. Dhe gjithashtu edhe për ambientin, për natyrën dhe për kushtet e jetesës në përgjithësi në këtë vend. And this is what we, with our cooperation, are aiming at to make a sustainable contribution for the living conditions of all people living in this country. Dhe kjo është ajo që ne po përpiqemi ta bëjmë me bashkëpunëtorët tonë për të përmirësuar kushtet e jetesës në këtë vend. And we see that this is also now going in a cross-border, so a regional dynamic. Dhe gjithashtu shohim që kjo domethënë kalon përgjatë kufive dhe ka një dinamikë regionale. So cross-border initiatives to protect its pressure water resources as a member of the Drini Core Group are already a step in this direction. Dhe iniciativat domethënë ndërkufitare që shkojnë në mbështetje janë domethënë në përputhje me projektet të Drini Core Group. And we congratulate Kosovo on this proactive approach for the very important resource of water. Dhe ne përgëzojmë Kosovën për një qasje shumë proaktive për mbështetjen e resurseve të ujrave. We will continue to work in this. Ne do të vazhdojmë të punojmë në këtë. I would like once more to underline that all funds provided by the German government for the wastewater sector in Kosovo are grants. Edhe një herë dua të rifleksoj se të gjitha fondet e dhëna nga qeveria gjermane për trajtimin e ujrave të zeza për këtë sektor, pra janë në formë të granteve. And these grants are provided by and implemented through KfW. Dhe këto grante janë të dhëna dhe zbatohen nëpërmjet KfW-s. And I'm sure that the partners that are present today will implement these funds with best care and attention. Jam I sigurt që partnerët që I kemi sot këtu do ta bëjnë zbatimin e këtyre fondeve
me kujdesin më të madh dhe me përkujdesin më të madh. So allow me to congratulate and to particularly thank the Minister of Finance Prandaj më lejoni që ju përgëzoj dhe posaçërisht ta falenderoj ministrin e financave and his whole team, dhe tërë ekipin e tij, and also the directors of the water supply companies of Peja Gjakova and Prizren, sikurse edhe drejtorët e kompanive ujore të Pejes Gjakovës dhe të Prizrenit, for the long-standing partnership which started back in 1999 për këtë partneritet afatgjatë që ka filluar që nga viti 1999. and I wish us all a successful continuation Dhe of our cooperation. Dëshiroj për të gjithë ne këtu që të kemi bashkëpunim të vazhdueshëm të suksesshëm. It's a good day for Kosovo, it's a good day for our cooperation, and it's good to be with you, Minister. Është ditë e mirë për Kosovën, është ditë e mirë për bashkëpunimin tonë. Dhe është kënaqësi që jemi këtu sot të ministrit. Faleminderit. Sot jemi për një ngjarje, siç e tha ambasadori, jashtëzakonisht mirë, për një përkrahje jashtëzakonisht të madhe, për një vazhdim përkrahjes projekte përmes granteve, sa përket çështjes që ju e thatë, ju keni përcjell edhe mbledhjen e qeverisë dhe unë si ministër financave këtë do që u pas me thonë kam thonë mbledhjet e qeverisë. Tash e ka fjalën, ja, lutem, e ka fjalën përfaqësuesi i KFV-s, një ndër më meritorët që Kosova është të përfitue për kësaj ndihme, e shpreh respektin e falënderimin më të madh për KFV-n dhe për zotin Esherman dhe fjalën e ka përfaqësuesi i KFV-s, zoti Esherman. Foundation. Dear Minister, dear Ambassador Held, Zoti ministër, i nderuar ambasador Held, dear directors of the water të companies, nderuar drejtorë të kompanive ujore, I'm very pleased to be here today and about the signing about the 8 million grant jam for shumë i the kënaqur që sector. jam këtu për të nënshkruar sot këtë marrëveshje 8 milionëshe për këtë grant. These funds, they are just an additional component Këto fonde janë vetëm një komponent shtesë to the ongoing projects in Prizren, Gjakova and Peja, projekteve që janë në vazhdim e sipër në Prizren, Gjakovë dhe Pej, where we have at the moment investment about 41 million euros. ku për momentin kemi investimet kanë mbrirë në 41 milion euro. In all three cities, the first urban wastewater treatment plants are now under implementation. Në të tri qytetet fabrikat për trajtimin e ujërave të zezë janë në proces të zbatimit. And these 8 million will be used for further rehabilitation in the sewage grid. Dhe këto 8 milion do të përdoren për rehabilitimet të tjera shtesë. Of course, coping with wastewater is the new challenge for Kosovo. Natyrisht trajtimi i ujërave të zeza, ballafaqimi i ujërave të zeza është një sfidë e re për Kosovën. It's a challenge for every country, especially when we talk about climate change. Është sfidë për çdo vend, sidomos kur kemi parasysh ndryshimet klimatike. So water will become more and more a scarce resource. Uji do të vazhdojë të jetë gjithnjë më tepër një resurs i kufizuar. And after we have been engaged in promoting the water supply with 24 hours in the regions, Dhe pasi jemi përfshirë në furnizimin me ujë 24 orë në rajonet e Kosovës, the next logical step is what to do with the wastewater. atëherë logjika tjetër që vije pas është se çfarë të bëjmë me trajtimin e ujërave të zeza. As the ambassador has mentioned, it's the impact is less visible for the Siç citizens. përmendi ambasadori, ndikimi i këtyre projekteve është duket më pak për qytetarët, But the actual impact is even bigger than in the water supply. por në të vërtetë ndikimi real është edhe më i madh se sa që është ndikimi i furnizimit me ujë. Protection of the environment always sounds a little bit artificial what it is in concrete terms. Mbrojtja e ambientit shpeshherë tingëllon më artificiale në raport me atë se çka paraqet në të vërtetë. And especially when it comes to wastewater, Dhe posaçërisht kur kemi të bëjmë me ujërat e zeza, it is about the protection of the existing water resources. ka të bëjë në fakt me mbrojtjen e
resurseve ekzistuese ujore. so that we have tomorrow clean water, Në mënyrë që të nesër të kemi ujë të pastër, but also all our future generations. por gjithashtu që kjo të jetë edhe për gjeneratat e ardhshme. We think that the key success factor of our projects in the water Ne sector mendojmë që suksesi kryesor në projektet ujore is a very special implementation structure. është struktura e veçantë e implementimit. That's also the reason why we have the directors here today, Dhe kjo është edhe arsyeja që I kemi sot drejtorët e kompanive rajonale, because the regional water companies, they are involved from the beginning and they are in the driving seat of the project. sepse kompanitë rajonale janë të përfshira në projekte që nga fillimi dhe ato udhëheqin me këto projekte. And with this, we can make sure that the right technology is chosen, Dhe me këtë ne mund të sigurohemi që do të përdoret teknologjia e duhur and at the end, that the water companies are able to run these plants. dhe në fund që kompanitë ujore do të jenë në gjendje që t'i vënë në funksion këto stabilimente. And at the end, we need the full commitment of everybody, Dhe që në fund kemi nevojë ta kemi përkushtimin e të gjitha palëve. government, municipalities, Qeverisë, të komunave, water companies, but also of the citizens and of the enterprises. por gjithashtu edhe të qytetarëve dhe të kompanive. Because the water company will have to cope with additional costs, Kompanitë ujore të Kosovës duhet të ballafaqohen edhe me kosto shtesë, and we all have to contribute in order to secure our water dhe resources. ne të gjithë duhet të kontribuojmë në mënyrë që t'i sigurojmë resurset tona ujore. And in addition, we also need the support of the citizens when it comes to the construction sites, Dhe për më tepër ne kemi nevojë edhe për mbështetjen e qytetarëve kur kemi të bëjmë, domethënë, me hapësirat ku do të ndodhë ndërtimi. in a lot of roads there will be works, there will be blockages, Në shumë rrugë do të ketë punë, do të ketë blokada, and we hope that there's the understanding of everybody dhe shpresoj që qytetarët do ta kuptojnë that this is for a very good purpose, që këto ndërprerje po bëhen me një qëllim të mirë. so that at the end that we all can enjoy a nice clean glass of water. Në mënyrë që në fund të gjithë ne të jemi në gjendje ta shijojmë një gotë me ujë të pastër. So thank you very much, If I and I may, wish sir. everybody a lot of success in Dhe these projects. uroj të gjithë që të kemi sukses në këtë projekt. Thank you very much. Thank you. Thank you. Shumë e granteve, po flas prej kohës kur e kam marrë këtë mandat me qeverinë e Gjermanisë, institucionet gjermane e mrrin 44 milion euro në total, ndërsa shumë e këtij projektit është 8 milion. Çfarë impakti ka me pas pyetja e rrugave të kabinetin qeveritar në buxhetin e Kosovës? Lajm më të mirë dhe më të gëzueshëm sot për qytetarët e Kosovës nuk më i me dhonë se sa që është përkraja e qeverisë gjermane prej 8 milion para grant, para fal për projekte shumë të rëndësishme për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Faleminderit shumë. Thank you very much. Thank you very much. Ambassador, thank you very much.